Duket sikur ka një lloj shkëputje në katër skuadrat e para, pra në lidhje me skuadrat e tjera. Tamam final. Po shkojnë drejt asaj final four. Ajo që prisim. Tamam final four, më u sakt. Duket sikur janë cilat janë pak a shumë. Katër ikën, dy do luftojnë për. Duket sikur janë përcaktuar katër skuadrat që kanë marrë drejtim ashtu. Do shkojnë lart dhe janë dy skuadra që janë poshtë dhe janë po këto katër ekipe me sa të tjera janë me 22 pikë, janë katër ekipe me 22 pikë, njëra nga ato mund të bashkohet këtyre poshtë. Pra është java e parë që ka një shkëputje edhe poshtë edhe lart. Nëse më lejon dëgjova diçka për kampionatin anglez, sepse kë kampionati do dihet se çfarë interesi ka dhe çfarë rrugë ka shkuar, domethënë. Për të qenë të vërtetë, domethënë është një, domethënë ne kemi pasur probleme edhe sezonet e kaluara, po këtë sezon ndjeshmëria e kampionatit është shumë e ulët dhe interesi për kampionatin është shumë i ulët. Edhe kam menduar, po shikoja një çështje të Newcastle-it, sepse luajti me City-n. Edhe më diskutua gjatë që Newcastle nuk po ndryhen dot mercato, sepse ka një rregull Premier Liga, që ti nuk mund të dalësh më shumë se 105 milion pound për gjatë 3 vjetëve të fundit. Pra masin 3 vjeçare. Është një fair play i brendshëm. Është një fair play financiar që e ka vetë Premier Liga. Dhe kur e shikon kështu të duket një gjë shumë e thjeshtë. Por vetëm me një rregull të tillë, është një rregullator aq i mirë për të rregulluar të gjitha ato se çfarë bëhet pavarësisht shkeljeve, po ku shkelet dhe dënohet, siç janë për hetim me Manchester City dhe disa skuadra të tjera, më duket se Nottingham Forest dhe një skuadër edhe Evertoni janë në hetim për pikërisht për këtyre shkeljeve të rregullave. Po pse pikërisht tani e bëre këtë reflektim? Pse e bëra këtë? Sepse duke qenë se ka humbur interesi. Unë mendoj që kjo është një dështim, kjo skema që kanë aplikuar të vit, nuk e di pse e bën. Po, ka mund të bëj çfarë duan. Presim deri në fund, presim. Kjo është ajo rezultati i saj u pa. Ka humbur duke interesi. Nuk ka interes, njerëzit nuk shkojnë në stadium, është vërtet. Shpresojmë ta ndrojnë për vitin tjetër, por nuk e di çfarë do bëhet. Duhen rregulla, duhen vendosur në platforma të qarta ato, duhen vendosur disa kolona të mira që një kampionat të ekzistojë. Nuk ka rëndësi skema me kaq apo me aq apo me final four apo me final, ku do të final 8 si duan ta bëjnë ta. Dhe me këtë rregull, se po shikoj te City futi këtë lojtarin, ka futur një lojtar Bob Palmerin që shitën te Chelsea. Disa lojtarë që ata janë të detyruar për hir të këtyre rregullave, të aktivizojnë dhe të rinj, të financojnë poshtë ekipet zinxhir, po jo artificialisht me qefin për të aktivizuar të rinj, por me vizionin dhe me detyrimin që këta të rinj nes pas nesë mund të bilancojnë këto bilance dhe ti të kesh mundësi që ti jesh konkurues prapë në treg. Dhe këto ekipet tona, të cilat i shesin lojtarët, i shesin kot. Pra, vjen tani në janar, i shesin 4-5 lojtarë kot. Kur i aktivizojnë të rinjt, i aktivizojnë si me sforcë. Sepse ata s'kanë asnjë detyrim për të aktivizuar, apo për të mbajtë një bilancë, apo për të pasur një platformë ku ata të ekzistojnë. Më kupton? Ja. Pra, në qoftë se do i mbushë mendja një vit këtyre, që të kishin interesa dhe vullnet për ta çuar futbollin përpara, mundet me disa rregulla të thjeshta, por shtrënguese për gjithë, mundet të kthejë interesin te një ligë e vdekur. Rregullat janë kopje UEFA-së, si kanë rregullat. Kriteret e licencimit janë fiksi UEFA. Jo, këtë nuk e kemi ne të fair play financiar. Po ne s'bëjmë njëra ato të parat. Ne s'licencojmë stadiume, s'kemi stadiume të thua rregulla financiare. 5 ekipe janë bllokuara. 5 ekipe janë bllokuara në mercato. Ato gjysma e kampionatit e bllokuara. Po ashtu të veproi, se ai nuk ka shtrëngim. Ai blesa sa doi. Nuk ka rëndësi ai Oliru Dinamos. Ju lirua Dinamos. Po, i gjetë. Na u ble. 3 vjerë kishte. 3 vjerë. Jo, më gjetë. Puna është që kur fillon kampionati, më çfarë gjendje kanë ekipet tona, se e di se do shkoj. Tani është më keq thua ti. Po nëse kemi ditë asnjëherë si ka qenë mirë apo keq. Ata kanë qëllim që ta shtyjnë të marrojnë kampionatin. Ke parë një gjendje financiare të ekipeve në fillim të kampionatit? Pasa të dishti se nga burojnë leket e Superligës? Shkojmë në ke Newcastle që ka kaq kufirin, po ne si kemi kufirin, ku i kemi transparencën kur ekipe. Largohet dhe Stavrinica, ne pini info për trenerët, lutem. Po nuk është konfirmuar saksisht. Se është pranuar apo jo? Jo, s'është. Se ka konfirmuar klubi, po ka zërat fort që. Se ka konfirmuar sepse po, se mund të rikthehet, po mund të rikthehet sërish. Apo ndoshta janë. Do kishte një takim për sot e kishin, nuk e di çan ka vendosur. Megjithëse Kuksi nuk lyti keq dje, më thon drejtën. Kuksi luajti më mirë se Vllazdi. Thjesht e deshi ku ndaj kur çdo goli me hyn, nuk hyn. Olta Partizani jot. Ne diçka do thoshe për këtë pjesën e Tivoz Ligut. Lutem. Shumë e frikshëm. Un jam
jam një i që kam harxhuar kohë nga jeta ime, shumë kohë, jo pak kohë, nga jeta ime. Kam harxhuar para nga jeta ime për ndjekur kampionatin shqiptar, kur e 97 që s'kishte jo i kam shkuar. Kam ndjek nga kategoritë më të ulta deri tek Superliga. Nuk kam as një interes të shikoj një ndeshje Superligës. Ka pa një ndeshje kategorisë dytë me këtë që kemi bërë, Delvina me Butrintin. Jo, e dyta. Delvina me dytë, është superiore, kategoria parë, kategoria dytë. Me vjetrin i bie tretë. Treta me vjetrin. Po ishi 4000 veta më. 4000 veta më pa, nuk po them shikoni një pasazh. Është formulë, Edi. Pra, është prishur gara, në momentin që ti prish garën. Pra ne e çojmë gjithë kampionat me një tek ndeshje. Ndërkohë gjithë bota dhe kur e organizon play-offin përveç kampionatit amerikan, katër skuadra më të mira ndeshin dy herë me njëra tjetrën, që mos jetë mos varet nga një tek ndeshje. Duke sigurisht vetë kefin vetes. Dhe tjetra, le të marrin 100% nga Big Brother, një minutë bëjnë event më. Ta shesin, ta fusin në rrjet. Ore s'ka nga këto gjëra që nuk do të jap sot një klube që nuk kanë fush, që luajnë jashtë qytetit tyre. Qartë. Pra një motiv që ti largosh ata pesë tifozë që të vinë. E para, e dyta, që pas gjendjen e terreneve, thjesht në një bështrim që bëra të atyre fusha që na kanë mbet. Te fusha e Kuksit dje ishte një ndeshje rregbie, ndeshja e parë e rregbis midis Shqipërisë dhe Kosovës. Pra, te fusha e Kuksit, se vetëm për rregbin mund bëhej ajo, në këtë gjendje që është. Në qoftë se ne prishim dhe këto terrene që në rajon mburremi që kemi terrene më të mira, pra nëse bëjmë dhe këtë gjë, atëherë ku po vemi? Se gjithë ideja është si ti sjellësh njerëz në stadium. A, në qoftë se ti ke më. Kjo është formule më tani kjo. Boshatisësh se vjet që ishte formula. Formula se favorizon sigurisht. Pse shkojnë gatë? Po pse vjet? Po pra. Pse shkojnë njerëz gatë për parë? Po pse vjet mos ishte formula, ishte në stadium. Po ska garë jo, po çfarë? Jo se me, olta jote, çfarë se më vjen radhë për mall, sot kardhe me celular tri egzofsh. Ku e morën? Faleminderit. Te Trevo Fejzo e mora me një super cilësi. Tani ti mos u bësh plaz. Shko mere, ke super oferta deri në fund të muajit. Unë do shfrytëzoj ofertën deri çfarë date? Deri 31. Deri 31 janar. Kështu që po shkove deri në 31 do ikja ti me marr dhe rrofsh për sugjerimin. Po ti si vozë Partizanit, me qemi ke tek ke kampionati, dhe gëzosh dhe jetë celularit. Faleminderit. Partizani tonë, na thuaj pak, si shef të kampionat me këtë Final Four? Kjo e ka përshull, e ka vënë pak në plokështin në gjumë Partizani, a Partizani ka vazhduar e qetë, është aty ku i takon ke katërt parat, tani që aty ku i takon të katërt para kjo dihet, po dhe kjo qetësia nuk është se më pëlqen, duhet të jetë pak më agresive. Tani kjo diferenca 5 pikë me Ignatin nuk është se më pëlqen shumë realisht, sepse unë dua të shikoj Partizanin vendin e parë dhe super të shkëputur. Që nuk e di këta i zë gjumi nga mesi kampionatit e bën një pauzë, pastaj rizjohen, nuk e di çfarë të them. Kështu kam bërë çdo vit kur është era par. Po ka një çudi. Ka një çudi edhe se të tre ekipet që fituan luajnë më dobët se sa ato që humbën. Edhe Partizani luajti më dobët se Teuta, edhe Vllaznia me Kuksin, edhe Gnantia me Skënderbeun. Edhe Skënderbeu luajti më mirë se Gnantia. Tirana me Dinamo Zagreb. Po, edhe është 2-0, 3-2. Ajo ishte çudi më vetes.